Sa herë që dëgjohen këto këngë, emocionet vështirë që kontrollohen. Me tematika nga më të ndryshme, duke filluar nga luftëtarët e lirisë e deri tek dashuria, artisti kombëtar Ilir Shaqiri krijoi mbi 650 këngë. E përndirë të 61 vjetorit të tij, 200 këngë të krijuar nga ai u dokumentuan në libër. Edhe autori kësaj dhurate për ditëlindje ishte veçantë për të. Djali i tij Korabi sfidë të madhe kishte për zgjedhjen e këtyre këngëve për ta shkruar vëllimin e parë të librit. Nga opusi gjërë krijues i Ilir Shaqirit me mbi 650 këngë deri tash, ku diku na shfaqet si kantautor, diku si tekstshkrues, diku si krijues muzike dhe interpretues, kësaj radhe kam zgjedhur të botoj një libër me 200 këngë nga repertoari i tij, duke u nxitur edhe më shumë se në një të ardhme të sjell të kompletuar gjithë krimtarinë e tij të begat. Mirënjohës për këtë libër rreth 700 faqe, kushtuar veprimtarisë së tij, u shpreh Ilir Shaqiri. Kemi dëgjuar këngë dhe dëgjojmë, po sasirisht ne muzikantët dhe na bjen vesh këngë të bukura dhe themi, kush është autori? Gjithmonë përgjigja është popullore. Mirë, shumë mirë. Bëhet popullore sepse e duan, e këndojnë dhe dëshirojnë shpesh ta dëgjojnë shoqëria në përgjithësi, popullin në përgjithësi. Por me gjithatë, ajo këngë duhet këtë autorin e vetë. Edhe ata që dhanë kontribut në realizimin e kësaj vepre, treguan sa vështirë dhe privilegj në të njëjtën kohë ishte puna bërë në këtë libër. I përmbushur çdo herë me anën muzikore të artit të tij, më duhet ta pranoj se jo shumë shpesh kisha vrarë mendjen se duhet bërë një analizë tekstuale të kësaj krimtarie. Epitetet për veprimtarinë e tij i dha përgjegjësi për botimin e veprës. Kombi ynë pati fatin e papërsëritshëm që të ketë në mesin e vet një z dhe një pen aq të fortë që do të drithronte çdo nerv e do të çonte peshë plakë të ri kundër roborisë e tiranisë në kohët më të vështira të historisë sonë më të re. Pas fjalëve të mira, Ilir Shaqiri ju dorëzua dhe një çmim nga organizatorët. Ky libër që promovua të hënën do të jetë në duart e lexuesve dhe adhuruesve të këngëve të Ilir Shaqirit.